Për shëndetit të dashën në zënës, oroj të jeni mirë me shëndet si ju ashtu dhe familje të tuaja. Dhe ja ku erdhëm për sëri në lëndën geografi klasa e nëndë. Sot do flasim pikërisht për temën pozita geografike dhe kushtet natyrore të rajonit përindimor të Shqipëris, të cilët do të gjeni në faqën 108 dhe 109 të tekstit. Njemi si fillim me rezultatet e të nëzënit. Gjatë kësaj ore, do arrini të identifikoni në hartë rajonin përindimor të Shqipërisë, të vlerësoni rolin e pozitës geografike të rajonit përindimor për zhvillimin e ti ekonomik dhe social, të përshkruani veçurit kërësore naturore të rajonit përindimor, si dhe të lokalizoni në hartën skic njësit kërësore të relievit. Fjallet kytës janë, pozit geografike, kushte naturore, ndërtim geologik, relievë, klim, hidrografi, toka dhe bimësi. Para se të filloj me tratimin e temës së re të, të dashur nxënës, dua të bëj me dije që pikërisht ne për këtë temë kemi folur edhe në mësimet që kemi kaluar. Dhe për të rikujtuar njohurit tuaja, ne dim që me pozitë gjeografike kuptojmë pikërisht me ndodhjen që zë një vend në rruzullin toksor. Ndërsa në kushtet natyrore bëjmë pjesë relievi, hidrografia, klima, tokat dhe bimësia. Me rilief ne kemi thënë që kuptojmë të gjitha trajtat që ndodhen në sipërfaqe të tokës. Me hidrografi ne kemi thënë kuptojmë gjithë pasurin ujore të një vëndi. Me klim kemi thënë kuptojmë elementet e motit si që janë temperaturat, reshet, brandësirat, që përsëritën nga viti në vit dhe që përkasim vetëm një teritori të caktuar ndërsa tokat dhe bimësia tashmën e dim që janë ato uh, pasurit të cilët janë të domëzdoshme në bjetesën e një dhe të gjithë gjalesave në ruzlin të kësarë. Kaluim në trajtimin e këtyre termave. Pozita geografike e rajonit përendimor. Ky rajon zë gjithë pjesën përendimore të vëndit, nga gjiri hotit dhe liqenin shkodrës në veri, deri në vlorë në jukë në përëndim ajë laget nga deti adriatik, kurse në lindi a rinderi të rëza përëndimore e alpeve shqiptare dhe vargmaleve të rajoneve të tjera të vëndit. Përveç fushave që përbëjmë pjesën kërësore të këti rajoni, janë edhe vargjet dhe grumbut kodrinor si kodrat e kërrabës, domres, sulovës, malakastës dhe të vlorës në skajnë e ti jugorë. Shtrirja nga veriu në jug e këti rajoni është 200 km, ndërsa nga perëndimi në lindje gjerësia më e madhe e saj shkon në 50 kilometra që është pikërisht qyteti i Beratit dhe ai i Elbasanit. Por çfarë ndjesi ka pozita gjeografike e këtij rajoni? Rajoni perëndimor cilësohet me pozite gjeografike më të favorshme në krahasim me tre rajonet e tjera gjeografike të Shqipërisë, sepse rajoni lidhet me rrugë automobilistike dhe hekurudhore me rajonet e tjera të vendit në të ndodhet aeroporti e vetë ndërkomtar që bënd të mundur lidhjen aerore me shtetet e tjera të botës, si dhe dalja e gjenë në detin Adriatik, ku në të ndodhet edhe porti mëj madhe i vendit, bënd të mundur lidhjen me vendet e tjera për shkëmbime të ndryshme trektare, turistike, peshkim e tjerë. Kalojmë të kushtet naturore të këti rajoni. Kërë rajon dalohet për pasurit e shumë të naturore si naft, gaz natyror, qymër por edhe i shumë materialeve të tjera të ndërtimi si argjil, rër, gipse, zhavor e tjerë. Relievi Relievi i rajonit është në përgjithsi fushor. Fushat dhe kodrat janë trajta që përbëjnë relievi në këti rajon. Fushat shkojnë e lartësin dhe 20 metra në binevelin e detit, në të rjedhin lomet të cekët të gjerë dhe me një pjersi të vogër. Kodrat i kemi në dy lojështë, në formën e grumbuve kodrinore, si që janë kodrat e krabës, malakasës dhe domresë, por dhe në formën e vargjeve dhe kodrave të vequara, si që janë të divjakës, të ardenicës, të rencë dhe të kakariqit. Tu në foto kemi dhe një ndërdo fushat, si që është fusha e mizëqes, e cila zë dhe pjesën më të madhe të këti rajonit. Njësit përbërë se të rajonit përndimor të Shqipëris janë, ultësira e shkodrës, fushat dhe kodrat me disë lejës, tiranës dhe durësit, kodrat e kërrabës, fusha e lbasanit, plaja e domrez dhe darsis, fusha e mëzëqes dhe kodrat e malakastrës. Më poshtë kemi dhe fotot të disa nga njësive përbërse të këti rajoni, si që është urdësira e shkodrës, kodrat e krabës, fusha e tiranës. Kalojmë të elementet e tjerë të kushteve naturore dhe pikrish klima. Klima e këtij rajoni është tipike mesdhetare, e cila karakterizohet nga një verë nxehtë dhe thatë, dimër i butë dhe i lagësh, dhe kemi thënë të dashur nxënës që kjo është klima më e përshtatshme për veprimtarinë njerëzore. Temperaturat mesatare vjetore arrin nga 15 deri në 16 gradë Celsius. Rreshtet mesatare vjetore lëkunden nga 900 mm në fushën e Mezeqes deri në 1700 mm në Koplik të Shkodrës. Këto kushte janë mjaftë të favorshme për zhvillimin e kulturave bujqësore dhe nga një tatok merren 2-3 herë prodhime gjatë vitit. Kalojmë tek hidrografia. Hidrografia kemi thënë përfaqësohet nga deti Adriatik dhe deti Jon, nga rrjetet e poshme të lumeve më të mëdhenj të vendit që janë Shkumbini, Erzeni, Buna, Ishëm, Mat e tjerë, nga liçenet e Shkodrës dhe i dumresë, nga lagunat e Karavastaz dhe Natës, si dhe nga shumë ujra në në toksor. Kjo pasurje ma dhe ujore ka një rëndësi ekonomike për ujitjen, për punizim në qëndrave të banimit, për zhvillimin e turizmit e tjerë. Kalojmë të këtokat. Në fusha gjenden toka që është për aftësi produse shumë të mirë dhe janë të e për pjellore, kurse në kodra e lart e larta takohen tokat e degraduara nga erozioni për shkak të veprimtarisë njerëzore. Bimësia naturore Ka një shtrije të kufizuar në këtë rajon, sepse është zëvensuar me bim të kultivuar nga një riu. Gjenden vetëm në sektor të veçan të bregdetit, si që janë të pishat e divjakës, në sektorit e lagur dhe në disa shpate kodra shtë të vequara, me shkure dhe dushje me zdetarë, por shmesh mjaft të degraduara për shkak të beprimtaris njërzore. Më poshtë kemi edhe disa pamje, si që shpyllit i vjakës, dhe liqenet e dumrez. Tashma vjen radha e juaj për detyr. Gjatë kësa jave kemi si detyr, analizo elementet natyror të rajonit për endimor të Shqipëris dhe plotësoni në hartën skit një sit për bërë se të saj. Të dashë në zënës, kjo detyr është për vlerësim portofoli dhe do bazohet në kriterit e vlerësimit që kemi caktuar së bashku në këllim të periudës, dhe tyra vlerësohet me 10 pik. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Për çdo gjë jemi në kontakt të vazhdueshëm. Kalofshi një javë të bukur.